Jam studio me zonjën Klotilda Bushka Ferhati, shkruetare Komisionit të Ligjeve, deputete Parti Socialiste, mirë se erdhe. Ne kishim lënë që më parë këtë intervistë në fakt për të elaboruar natyrisht paraqitjen e buxhetit, projekt buxhetit në Komisionin e Ligjeve që fillon që nga java e ardhshme dhe patjetër për komisionin që do të ngrihet parlamentar për reformën në drejtësi, por apo për çështjet e mirë qeverisjes dhe luftës kundër korrupsionit që të jem korrekte. Por ndodhi kjo ngjarje e Shkodrës edhe nuk e di, do doja një opinion për këtë. Sari, kjo është një ngjarje shumë tranditëse. Askush nuk mund të mos ndihet i keqardhur nga kjo që ka ndodhur, aq më tepër për humbjen e jetëve të qytetarëve të pafajshëm. Do duhet patjetër që organet e rendit të intensifikojnë të gjitha përpjekjet e tyre për të zbardhur ngjarjen dhe për të dhënë para përgjegjësisë kudo që ka qenë mbrapa kësaj ngjarje makabre në Shkodër. Këshillime familjarëve të viktimës që ishte rastësisht në një moment të tillë atje ku nuk duhej në fakt, atje ku nuk duhej të ndodhte në asnjë vend, asnjë qytet të Shqipërisë nuk duhet ndodhin këto ngjarje dhe do duhet të bëjmë thirrje policisë shtetit dhe të gjitha organeve që të shtojnë të gjitha përpjekjet e tyre të menjëhershme për parandalimin e rasteve të tilla, për rritjen e zbulueshmërisë së ngjarjeve të tilla që kërcënojnë qytetarët, si dhe për vënien para përgjegjësisë së fajtorëve sa më parë që të jetë mundur. Jo në të ardhmen, sa më parë që të jetë mundur. Këto janë ngjarje të papranueshme ku përgjegjësia do duhet dalë qartë. E qartë, tu ne thash, është test i fortë për kupolën e re drejtuese të policisë së shtetit. Të shohim se si do ta menaxhojë këtë ngjarje, por gjithsesi ka qardhje për jetën e humbur, për dëmin kolateral. Flasim pak për Komisionin e Ligjeve pret buxhetin. Kur fillojnë seancat për buxhetin? Komisioni i Ligjeve në fakt do të ketë një agjendë të ngjeshur, ashtu siç ndodhet edhe në çdo periudhë të ngjashme të secilit vit, që është fundi tetorit, fillimi nëntorit deri në fillim tetorit. Është një nga aktet më të rëndësishme të shtetit, ligji i buxhetit për vitin që vjen, në rastin konkret për 2025-ën, dhe pjesa që i paraprin në fakt miratimit të buxhetit është shumë e rëndësishme, ku fokusohemi tek dëgjesat me institucionet cilat janë në fushën e përgjegjësisë të Komisionit të Ligjeve. Ne sot kemi dëgjuar ministrin e financave të bëjë një prezantim në konferencën e kryetarëve në tërësi të zërave buxhetor. Dhe më pas me një herë nesër ne fillojmë një kalendar të dëgjesave në Komisionin e Ligjeve, i cili do duhet të miratohet, fillon me dëgjesën specifike të Ministrit të Financave për fushën e financimit në sektorin si drejtësia, të drejtat e njeriut, administrata publike. Më pas është Ministri i Drejtësisë ai i cili bën prezantimin e vet dhe do të jenë rreth 18 institucione të pavarura që do duhet të paraqesin në Komisionin e Ligjeve se si e shohin ata buxhetin, zërat e planifikuara për vitin 2025, cilat janë nevojat e tyre nëse janë adresuar dhe për cilat nevoja do të kërkojnë nga kuvendi që të shihen për të përfshirë. Një nga elementët kryesor në fakt në analizimin që ne i bëjmë kërkesave të institucioneve ka të bëjë me performancën e tyre sa i takon shpenzimeve buxhetore të vitit aktual. Pra ky është një tregus për të kuptuar se sa kanë qenë të afta institucionet që me buxhetet e këtij viti të realizojnë shërbimet apo punët e tyre dhe sa qëndrojnë në raport me nevojat që kanë këto tregus të performancës, por edhe në kuptimin e asaj që prioritizohet si interesi më i lartë publik për secilin institucion, do të vinë të shprehin kërkesat e tyre si dhe mendimin e tyre në lidhje me zërat buxhetor, institucionet e drejtësisë, të pesta institucionet e drejtësisë si dhe institucionet tjera, si dhe institucionet e barazisë të drejtave të njerëzit dhe institucionet tjera që janë të pavarura, buxhetet e cilave në fakt për para se të jenë pjesë e diskutimit dhe miratimit përfundimtar, do duhet të kalojnë dhe të miratohen në Komisionin e Ligjeve. Në fakt, është patjetër momenti më i rëndësishëm i vitit, sepse ndahen financat e sektorëve. Vitin e kaluar, vetëm për 4 minuta e kaluat, apo 8 minuta, se nuk ishte opozita, ose më saktë ishte zhurmos shumë i madh i opozitës. Si e parashikoni si vjet, si është raporti me opozitën, si do kalohet ky buxhet? Do mendoni që do të ketë një oponencë nga ana e opozitës, apo një arsyetim të ndryshëm, ndoshta nga ju, por do të jetë në parlament, apo do të vazhdoj kështu? Cilat janë kontaktet që keni me deputetët, qoftë në komisionin tuaj, që ju drejtoni? Uroj të mos jetë seanca plenare, njësoj si vitin e kaluar, kur vërtet për shumë pak minuta ne arritëm të miratojmë buxhetin. Por paraprakisht se të shkonim në seancë plenare në të njëjtën kohë, kemi bërë një zaurim
shterus të gjitha çështjeve të buxhetit në komisionet përkatëse. Gjë që do të ndodhë edhe këtë vit. Fakti se seanca plenare duhet realizuar dhe duhet ketë diskutime shteruse dhe gjata nga gjitha antarët të kuvendit, ka një rëndësi sepse është publiku ai që dëgjon në seancë plenare, qasjen e deputetëve, nevojat e tyre të përfaqësuara nëpërmjet deputetëve, sepse për këtë jemi zgjedhur, të përfaqësojmë interesat dhe nevojat e qytetarëve, dhe në seancë plenare është vëmendja, aq më tepër kur bëhet fjalë për buxhetin. Ne jemi ende në kuvend, në punën në komisionet parlamentare, sepse ne kemi vijuar agjendën parlamentare në mungesë të kolegëve të opozitës, të cilët kanë zgjedhur që në vend të luftës me argumenta edhe me koncepte, të bëjnë një luftë e cila ka shkuar në kaos edhe në bllokim të punimeve të kuvendit, për këtë efekt ka dhe disa përjashtime, por në komisionin e ligjeve ne kemi pasur zëra opozitar, edhe në këto mbledhjet e fundit, dhe për zvërtetës kemi pasur diskutime shumë konstruktive, të paktën për çështjet që kemi mbajtur në konsideratë sipas agjendës parlamentare. Ne do të fillojmë në datën 4 nëntor diskutimin e buxhetit dhe me dëgjesat e institucioneve të pavarura, të drejtësisë, institucione të tjera si Avokati i Popullit, Komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi e të tjerë. Dhe nga data 4 dhe deri në datën 13 do të kemi një sër dëgjesash të gjata, ku uroj që kolegët të jenë të pranishëm, të përdorin instrumentat parlamentare. Dhe është ky rasti për t'i shprehur edhe publikut se interesi primar është interesi publik dhe jo agendat e vogla partijake. E qartë. Ky është një moment për çdo deputet, të thosha unë, kur diskutohet buxheti, është momenti më oportun për të treguar tek qytetarët përgjegjshmërinë dhe për të treguar se sa të angazhuar janë dhe sa i njohin deputetët, nevojat e tyre. Po, ata janë në rrugë edhe kërkojnë mosbindje civile, sepse kërkojnë qeverinë teknike, që në fakt nuk e di, e diskutoni unë partinë tuaj, është Partia Socialiste si opcion këtë qeverinë teknike? Nuk, ne nuk kemi diskutuar fare këtë opcion, sepse ne mendojmë që nuk ka asnjë kusht që do duhet ta çonte këtë majorancë në qeverinë teknike. Ne nuk kemi asnjë krizë në majorancë, nuk kemi asnjë problematik të atyre llojeve që një parlamentarizmi demokracia për të shkuar në një qeveri teknike. Ne jemi të hapur për dialog me opozitën, ne jemi të hapur për të diskutuar, jemi para një procesi shumë transition, siç është integrimi në Bashkimin Evropian, kemi procese reformash në kuvend, kemi procese shumë të rëndësishme gjithashtu për konsolidimin e institucioneve, ku opozita nuk duhet të mungojë. Dhe diskutimet janë në kuvend. Pra, çdo diskutim që bëhet në demokraci duhet ndodhë në kuvend, duhet ndodhë me mjete të parlamentarizmit. Dialogu është baza, pavarësisht se zbiem dakord, kemi mendime ndryshme, do të ulemi në tryezë njëherë të dëgjojmë njëri tjetrin, mund të ta bindim njëri tjetrin, por me argumenta, me fjalë, me forcë në tavolinë, nuk mund të fitohen beteja në demokraci. Po për protestat opozitës, një opinion, mosbindja civile, dje për 3 orë u bllokuan fakt 6 akse. Në lidhje me protestën, tër unë sa i takon pjesëmarrjes qytetarë në protesta, kam qenë gjithmonë e mendimit që edhe pjesëmarrja në protesta, po dhe vetë protesta, është një tregus që demokracia është shëndetshme. Çka do thotë qytetarët protestojnë lirisht, nuk rriten më në mes të bulevardit, nuk ka më forcë për të kërcënuar jetën e protestuesve, por nga ana tjetër do duhet që siç është e drejtë të konsiderohen edhe detyrimet. Në çdo protestë qytetare, do duhet që ata që marrin pjesë në protestë, në mos organizatorët, të ruajnë jetën e të tjerëve, të garantojnë liritë dhe të drejtat e të tjerëve dhe të drejtën. Mirë, protesta ishte e butë të diese, vetëm dy goma u dogjë. Kjo, çka nuk është problemi i akteve simbolike, se aktet simbolike ndodhin kudo edhe nuk mendoj se këtu dikush po mban shënim, mezi po presim bëhet një gabim, nuk mendoj se jemi para kësaj. Unë flas për ato akte të cilat përbëjnë dhe vepra penale, të cilat kërcënojnë jetën dhe sigurinë publike. Dhe aktet të tilla kur ndodhin, përveç se janë të dënueshme me ligj, janë të papranueshme për shoqërinë. Kështu që e kanë zgjedhur vetë atë rrugë, nuk do t'ja u këshilloja, ashtu siç them protesta është e drejtë dhe e shëndetshme në demokraci, aq e dëmshme është si për një forcë politike, po si dhe për shoqërinë, shohim në vitin 2024 skena të tilla, të cilat edhe nuk ngjallin protestat e opozitës dhe besim. Ju shqetësojnë, për shembull, bënin mbledhje apo kështu konsulenca që tani këta po dalin protest, ndoshta edhe na cënohet ndonjë çik fushata apo nuk e di, i trajtoni në mënyrë institucionale? Në aspektin politik, nëse më pyet si përfaqësuese e forcës politike, ne në fakt kemi disa kritere se si e masim
situatën se ku ndodhim dhe çfarë duhet bëjmë ne që të jemi në ato trendet fituse në kuadrin e pëlqyeshmërisë publike, por edhe në ato të fushatës që na pret. Kështu që kjo lloj proteste apo ky lloj mund ta them stadi që ka zgjedhur të ndjek opozita nuk ka qenë në fare në analizën tonë, sepse nuk na del nga sondazhet apo nga rezultatet që bëjmë që është një problem, por më shumë kemi kuptuar me njëri tjetrin të gjejmë zgjidhjen që çfarë shqetësime shkan dhe çfarë mund të bëjmë ne si majorancë për t'i ulur të gjithë një tryezë për të gjetur zgjidhjet. Dhe në fakt nuk shohim se kemi diçka më shumë se ç'po bëjmë, përveç se t'i ofrojmë rrugën e dialogut, sepse ata kanë zgjedhur rrugën e kaosit edhe të dhunës, ndërkohë që qëllimet për protest, për në gjykimin tim po edhe tonin, janë qëllime imagjinare, pra të stisura për interesa politike të opozitës, cilat për fat keq nuk i zgjidh dot majoranca. Kështu që thën këtë, përveç se të vijojmë të kemi një dorë të shtrirë për dialog, për gjitha proceset parlamentare demokratike, ku e kanë gjithmonë vendin e tyre, dhe fakti që ndoshta kemi mendime të ndryshme nuk duhet kuptuar se s'po respektohen, se këtu keq kuptohen pak rolet, por çdo gjë tjetër është në një farë mënyre në vlerësimin e gjithsekujt që ta bëj, sepse në fund ne dikush na vlerëson. Ai që na vlerëson është qytetari. Dhe ne, me të drejtën, matjen e punës vetes tonë duhet ta bëjmë si na shef qytetari. Si jeni me fushatat? Nuk jemi ndonjëherë të kënaqur apo të vetë vlerësuar, sepse jemi gjithmonë kritik ndaj vetes, pra edhe nëse arrim ato pikët pozitive, si që quajnë ekspertët e sondazheve, ne përpiqemi të jemi me këmbë tokë, sepse pak naqësit mund të jenë të shtuara në një sektor apo një zonë, mund të jenë më të ulta në një zonë apo një sektor tjetër, por nga ana tjetër duhet kemi në konsiderat faktin që lidhja midis përfaqësuesit të popullit dhe popullit është ajo që duhet konsolidohet, duhet tjetë gjithmonë në qëndër të vëmëndjes, e ndjejmë në fakt që pak shkuputesh nga punët nga zona elektorale dhe kupton se si humbet edhe lidhja me realitetin e komuniteteve të cilët përfaqëson. E kuptoj. Megjithatë, do duhet siç edhe jemi në një proces të vazhdueshëm komunikimi publik me ta, duke pranuar edhe kritikat. Dhe kritikat. Tani dua dal të kritikët, sepse ka një opinion që thotë vërtet janë të ndryshëm politikisht, po lufta kundër spakut po i bashkon PS-n me PD-n. Po bëjnë një komision që duan të çmontojnë spakun se sikur po spondjehen mirë dhe PS-ja dhe PD-ja. Kjo është teori konspiracioni më shumë. Atëherë, reforma në drejtësi ishte një reformë që kërkonte një vullnet fort politik. Dhe Partia Socialiste që para se të fillonte puna për ndryshimet kushtetuese të 2016-s, edhe kur ishte në opozitë, ka paraqitur her pas here propozime për të reformuar sistemin e drejtësisë, për drejtësi të pavarur, eficiente edhe të paanshme. Pra, ka qenë një qëllim i kahershëm, një pjesë e vizionit si forcë politike, që kur ishte në opozitë dhe synonte të ishte forcë qeverisëse. Viti 2016, i cili u konsolidua në rezultatet e veta me ndryshimet kushtetuese, që i hapën rrugë. Morin 140 vota kjo reformë. Qartë, dhe ju, dhe ata ishit njësoj për balsaj. Por tani është një komision. Ja, këtë do doja të ku Zoti Gjafa i thot, po projektojmë një proces të gjërë konsultimi, 12 tryeza diskutimi, ku do të marim pjesë grupet e interesit biznesi, profesionistët tjerë. Këto 12 tryeza, çfarë do të kenë në fokus? So, ja, duhet e o shpjegoj, se është pjesë e një procesi që ka nisur tashmë prej muajsh, po për të mbaruar pak diskutimin, sepse është rëndësishme reformë, për ta nisur nga reforma në drejtësi. Ishte pikërisht ajo reformë që vërtet mori 140 vota, por rrugës ndërkohë po nga këto 140 vota pati ca vota opozite që hikën, ca që ishin kundërshtar, sepse menduan që kjo reformë ndoshta do të bëhej në fillim dhe pasaj rrugës do të shihej jo. Reforma në drejtësi u bë për të mos u kthyer kurrë dhe siç e ka dhënë sot rezultatet, ne tashmë kemi institucione të drejtësisë pavarure, kemi jo vetëm sa i takon drejtësisë penale, ku kemi prokurorin e përgjithshëm dhe spakun, që lufton krimin organizuar dhe korrupsion në nivellet larta. Kemi organe që vetë qeverisin drejtësin, kemi një inspektim të pavarur të drejtësis nga çdo lloj pushteti tjetër, dhe tashmë kemi arritur në këtë fans që jemi një sukses i cili është i
pakthyeshëm, siç edhe ka dalë sot edhe në raportin që ju cituat në lajmin tuaj të Bashkimit Evropian, që ne kemi arritur tashmë të kemi institucionet pavarura drejtësisë, kemi institucionet cilat kanë zgjedhjen me meritokraci, nuk kanë më problem me pavarësinë e tyre. Dhe rezultatet e punës janë të kënaqshme dhe nuk janë të 140 nene të propozuara për ndryshim. Ja, do t'ja u them të gjitha, po pse është e rëndësishme ta themi këtë? Jo, se të gjitha kanë nënin të SPAKU. Jo, po ke SPAKU, po do flasim se kemi asnjë. Do të cënoni ju ligjet organike të SPAKU? Atëherë, dhe një herë do duat, e di pse po ndalem këtu për të bërë të mundur të evitojmë atë diskutim që siç e u thash vëllim është teori konspirative. Thën gjithë këtë, pra gjithë këto rezultate që kanë ardhur nga reforma në drejtësi, nën kupton që kemi arritur një progres. Dhe ky progres do duhet jeti pakthyeshëm. Që ky progres jeti pakthyeshëm, ka ardhur koha fiks, sepse kemi pasur rezultate kaq të mira nga kjo reformë në drejtësi, të ndërmarrim disa reforma të reja që s'kan fare të bëjnë me faktin se po ndërhyjmë ke rezultatet e mira që kemi arritur deri më sot. Ne sot kemi në procesin e integrimit evropian një sër rekomandimesh në fushën e mirëqeverisjes, antikorrupsionit dhe sundimit ligjit. Tek sundimi ligjit përfshihet edhe drejtësia. Të gjitha këto rekomandime do duhet të kthehen në plan e masash veprimi siç edhe ka ndodhur. Janë kthyer me vendimarrje të qeverisë, të ekzekutivit pra. Por rekomandimet janë për gjyqësorin, janë për parlamentin, janë edhe për qeverinë. Do duhet që ne të nisim një proces reformash që këtë progresin me Bashkimin Evropian në synimin dhe në qëllimin tonë ta kemi të tillë që në 2030 ne ta bëjmë Shqipërinë gati për të qenë anëtare e Bashkimit Evropian. Dhe që ne ta arrim këtu, do duhet që këto masa që kemi ndërmarrë për të zbatuar rekomandimet e Bashkimit Evropian, efektivisht të zbatohet. Kërkohet një ndërveprim i të gjithë pushteteve të shtetit, ekzekutiv, gjyqësor edhe legjislativ, në një proces gjithëpërfshirës, një proces transparent, profesional, dhe një proces ku standardet e BE-s janë ajo që quhet, ne e quajmë standardi kryesor ose benchmark, siç e thot BE-ja. Tashi, komisioni i posaçëm këtë bën. Dhe në këtë komision të posaçëm, të gjithë të treja shtyllat adresohen me grupe pune ekspertësh, ku pa diskutim janë ftuar të marrin pjesë dhe organet e drejtësisë, të që cilat në fakt ju bojkotuan dhe nuk erdhi asnjëra. Nuk është e vërtetë që kanë bojkotuar. Po nuk kanë marrë organet e drejtësisë, ftesës së komisionit të posaçëm për të qenë pjesë me ekspertizë janë përgjigjur pozitivisht për të marrë pjesë në atë komision nëpërmjet konsultimit të nismave apo të diskutimeve që do të bëhen, siç edhe është ndjekur një metodë deri tanishme nga zbatimi i reformës në drejtësi deri më sot, organet e drejtësisë kanë një raport të konsoliduar me kuvendin, sa herë ka nisma që duan të paraqesin, kanë një komunikim zyrtar, kur ka nisma të tjera jo domosdoshmërisht që lidhen me drejtësinë, u dërgohen për mendim dhe sjellin mendimet e tyre. Kam zgjedhur këtë metodë që të pra, gjykata kushtetuese tha ne nuk hartojmë ligje, gjykojmë ligje për janë në përputhje apo jo me kushtetutën. Prokurorët e SPAKU-t tha nuk e shohim me vend se nuk e gjejmë veten pse duhet jemi ne në këtë tryez. Të paktën unë mbaj mend veten dhe citoj përgjigjet zyrtare. Ja, ose as pra. Shpjegimi është ky. Metoda e vetë punës së komisionit, nisur nga katër parime kyç që është transparenca, gjithëpërfshirja, standardet e BE-s edhe ekspertiza, ishte e tillë që secili institucion të zinte një vend në këtë komision posaçëm dhe gjithse kusht të merrej me atë pjesën e vet të çështjeve që lidhen me rekomandimet e BE-s. Ndërkohë që sa i takon organeve të drejtësisë, edhe gjykata kushtetuese që s'është organi drejtësisë, është një organ kushtetues, po gjithsesi që merret pra me çështjet të drejtësisë, kanë gjetur këtë qasje për bashkëpunimin me komisionin. Qasja e tyre do të jetë që do duhet të japin mendim kur të ketë çështje për të cilat ne do duhet të konsultohemi me ta në kuadër të këtyre katër parimeve. Sa i takon ndryshimeve ligjore që ju thoni. Po. Për SPAKU-n kryesisht. Institucionet e drejtësisë, edhe SPAKU dhe prokurori përgjithshëm KLG, KLP, shkolla e magjistraturës në fakt inspektori i lartë të drejtësisë kanë paraqitur një sër kërkesash për ndryshime në disa ligje të reformës. Ato janë kërkesa që adresojnë nevoja që kanë institucionet për të përmirësuar funksionalitetin e tyre dhe për të rritur eficiencën. Në kuadër të detyrës që kemi pra për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian të rekomandimeve që na ka dhënë BE-ja, del në pa nevoja që përveç këtyre kërkesave të shohim edhe në një spektër më të gjerë. Dhe do duhet edhe në kuadër të parimit të eficiencës punës, mos tulemi disa herë për një të njëjtën gjë, po të bëjmë një analizë tërësore. Kjo është e vërteta e kësaj pune,
Dhe sot ne kemi për 12 rrezat me që më pyete, ne në për se cilën shtyllë, që është mirë qeverisja, antikorupcioni dhe sundimi ligjit, kemi tashmë ekspert vëndas, janë tashmë gati dhe ekspertët ndërkombëtar bashkë me partnerët tanë, që do të bashkohen në këtë proces, që kanë bërë një lloj vlerësimi paraprak, një draft paraprak, analizë pune, të gjitha rekomandimeve që ka dhënë BE-ja, masave që kanë ndërmarrë institucionet e vendit, raportet të tjera për Shqipërinë që kanë bërë institucionet ndërkombëtare. Do hartoni ligje, do prodhoni ligje të cilat do të hidhni në parlament për të votuar, pra ky pra duhet bërë ky vlerësim. Jo, qartë, e kuptoj, vlerësimi do bëhet, ekspertët do vinë. Ju do hartoni ligje të cilat do të hidhni në parlament për të votuar, të cilat do të diktojnë ndryshimet të caktuara në ligjet ekzistuese, qoftë për sistemin e drejtësisë, qoftë për sektor të tjerë? Atëherë raporti përfundimtar juaj, çfarë do të përmbajë? Udhëzime, këshillime apo ligje të reja të cilat i merrni ndoshta edhe me shumicë votash? Atëherë, korniza e punës komisionit për të treja shtyllat janë rekomandimet e BE-s. Po. Dakor? Në momentin që është bërë një dokument i parë analitik, po jo them edhe një herë, një draft fare fillestar, duke diskutuar vetëm cilat janë rekomandimet, ku jemi, çfarë thuhet për Shqipërinë për secilin rekomandim, pra është bërë një analizë tërësore në kuadër të treja shtyllave që ndjek Komisioni posaçëm. Në bazë të kësaj, ekspertët do të bëjnë 12 rrëza për secilën temë që ka dalë nga kjo analizë. Diskutimet do të jenë të një natyre publike, gjithëpërfshirëse, do të marrin dalin konkluzionet, e kuptova. Konkluzionet e këtyre rrëzave, së bashku me këtë analizë paraprake, do të konsultohen me ekspertët ndërkombëtar, do të konsultohen me institucionet. Në fund ne presim të prodhohet një plan i përgjithshëm i analizës dhe një plan veprimi, se cilat janë hapat që do duhet të ndërmeren. Do të kemi nevoj për të forcuar zbatimin e ligjeve, do të kemi nevoj të përmirsojmë disa ligje, si që janë për shumë kërkesat e institucioneve të drejtsis, që janë të drejta, do të kemi nevoj të bëjmë do një ligjë të ri, por nuk flasim do mos doshmërisht për ligjet e drejtsis. Ligjet e drejtsis tashmë, ja u thash, e kanë të garantuar rrugën e tyre të paktyshmërisë. Këtu mund të flasim vetëm për përmirësim të funksionalitetit, për rritjet e eficiencës. Unë e kuptova, megjithatë thjesht për të gjithë ata që na shohin, do të prodhoj ky komision ligje të cilat kufizojnë punën e SPAK-ut, godasin në... Është përgjigja është jo, jo dhe jo. Nuk është fare ky qëllim dhe ju lutem mos e bëni këtë pyetje, sepse kemi bërë disa mbledhje komisioni, kemi prodhuar disa akte nga ai komision. Dhe më vjen shumë keq që gjithë vullneti i punës që do të bëhet dhe i rezultateve të pritshme është kaq i hapur në dritën e diellit. Kemi sqaruar kaq herë dhe prapë vazhdohet të bëhet kjo pyetje. Ju të mos e bëni më këtë pyetje. Nuk është fare ky vullnet. Vullneti ynë është të forcohen institucionet e drejtësisë, të rritet eficienca e punës tyre, të përmirësohen standardet e punës, të garantohen të drejtat e shtetasve në të gjitha proceset që ka drejtësia, ashtu si në çdo vend demokratik. Nuk ka asnjë qëllim të tillë i cili me thënë të drejtën mund të ishte pak diskutim në ato fillime se okay, edhe rjedhja e lajmeve nëpër media nga një media tek tjetra mund të krijonte një lloj konfuziteti, por nuk mendoj se është më koha për të bërë diskutime të tilla për më tepër kur ne këtë proces jemi duke e bërë kaq transparent. Fatkeqësisht nuk është ende opozita pjesë e këtij komisioni. Vazhdojmë, tiftojmë dhe t'jen atje. Edhe për të hequr gjithë këto dyshime se çfarë po ndodh, duke qenë atje gjithë bashku, me ide të ndryshme, me ide të njëjta, me ekspertët, me shoqërinë civile, me institucionet e pavarura, të rihen mendimet. Në fund po flasim për interesin e vendit ton, po flasim për Shqipërinë. E kuptoj, për Shqipërinë, Bashkimin Evropian. Duhet jemi pjesë e gjithë, nuk mund të rim bëjmë sa herë nga larg, edhe themi ka ndërmend bëjmë këtë, ka ndërmend bëjmë atë. Jo, qartë, po pyetja e fundit, pyetja. E kuptoj, pyetja e fundit, sepse zoti Xhafaj doli në konferencë për shtyp, doli dhe zoti Berisha, i cili thot: Partia Demokratike i bën thirrje Parlamentit Evropian, Komisionit Evropian, vendeve partnerë të heqin dorë nga çdo mbështetje e kësaj drejtësie të kriminalizuar, të kontrolluar në çdo qelizë të saj nga kreu i narkoshtetit Dirama dhe regjimit i. Ta angazhoj Komisionin e Venecias për një rishqyrtim të rësor të këtij sistemi, në mënyrë që shqiptarëve t'u rikthehet e drejta themelore e një procesi ligjor të drejtë. Te ky paragrafi i fundit, ka pika bashkimi mes interesit tuaj dhe zotit Berisha, mund bashkohet vota për një raport me hartimin e ca ligjeve të përbashkëta? Tani, zoti Berisha, e dim çfarë qëndrimi ka për organet e drejtësisë.
edim se edhe grupi që Zoti Berisha përfaqëson se çfarë anatemimi i bën organeve drejtësisë, nuk bashkohet në asnjë pikë me Zotin Berisha. Qëllimi ynë është, siç u thash, të përgatisim vendin për Bashkimin Evropian, prandaj edhe korniza e komisionit janë rekomandimet e Bashkimit Evropian. Ne do duhet që përveç se ta bëjmë Shqipërinë gati në 2030, do duhet edhe të bëjmë një proces që në fakt askush nuk e thot, dhe është më e rëndësishmja. Populli shqiptar duhet kuptoj se çfarë do të thotë agjenda integrimi dhe çfarë nënkupton të jesh pjesë e Bashkimit Evropian. Çfarë janë detyrat tona, si po i zbatojmë në ato? Se janë bërë aq shumë punë nga skuadra profesionistë të administratës tonë publike, të të treja pushteteve dhe të drejtësisë, dhe organet e drejtësisë kanë një kontribut të jashtëzakonshëm në Bruksel dhe në të gjithë ndërveprimin në kuadër të integrimit Bashkimin Evropian, ashtu si dhe kuvendi, secili ka planin e vet masave. Por pyetja që lind natyrshëm për mua si deputete, për ju si qytetare, është qytetarit, a i shkon ky informacion në mënyrën e përtypshme për ta kuptuar rëndësinë e këtij procesi, për të kuptuar dhe rolin e gjithse kujt në këtë proces? Ky është qëllimi i fundar. Pra ne duam të jemi pjesë e Bashkimit Evropian sepse ne mendojmë që qytetarët tan do të gëzojnë më shumë të drejta, më shumë garanci dhe më shumë të mira duke qenë pjesë e një familje të madhe. Dhe na takon ne si detyrë sot që këtë gjë ta realizojmë. Unë ju falenderoj shumë sepse natyrisht që është i domosdoshëm të dëgjojnë zërat e të gjithë palëve dhe natyrisht që zërat sqarus pastaj qartësojnë edhe idetë që gjithkush ka të drejtë të ngrerë mbi ato që shikon apo dëgjon. Unë falenderoj shumë që ishit me mua në studio. Isha me zonjën Klotilda Bushka Ferati, kryetare e Komisionit të Ligjeve, deputete e Partisë Socialiste.